Mendon që shqiptarët janë të gatshëm për të votuar një alternativë të re, një kandidat të ri, një figurë tjetër, sepse unë mendoj se të riu që është profesionist, që është pjesë e shoqërisë civile, pra që njihet kontributi i tij në shoqëri dhe merr vendimin për të hyrë politikës pa u etiketuar që ti do politika do të të dëmtojë. Ju dolët një çështje që është shumë e mprehtë për ne, pra mungesa e iniciativave. Kjo ka çuar, kur thamë ne që ajo është bërë një pengesë, nuk ka iniciativa, jo se nuk duan, jo se s'kemi potenciale, jo se s'kemi oportunitete. Është puna e iniciativës. Iniciativa e ka mbytur drejtimi politik, e ka marrë në kontroll të tërë dhe gratë e tjera rrinë. Po ka pasur partitë të reja, për shembull, kemi nismën thurje që u kthye në parti, nga lëvizje pra, nga lëvizje të cilat më pas u regjistrohen si parti politike. Po flasim për gratë. Për gratë, pra, po edhe në listat e listës ture ka pasur gratë. Atëre, ma lejo ta elaboroj mendimin. I përjashton sistemi partitë reja. Ka problem që dhe gratë kishin problemet e tyre, sepse nuk bun një rol, nuk përcaktuan një rol, që të bëjsh një shëmbull, në mënyrë që të jepte sa më shumë mesazhe. Ka ardhur koha që në kohën që neve bëm ligjin dhe barazin gjinore, ne punuam për brezin ton, punuam për gratë. Sot ka ardhur koha ne të punojmë për vajzat tona, në qofë se kjo është e penguar, në më thënë të mos realizohet, atere hajde të bëjmë. Pse, që ndodhi? Ndodhi që gratë, institucionet e grave që janë ndaqorumet politike, ndaq institucionet shëtërore, u atrofizuan. Pra, mungoi roli tyre. Që do të thotë, në qofë se ne kemi një institucion shtetëror, ne se dim se ç'është, vetë në gjithë tre të gatat ka kaluar si top futbolin nga qeverit e ndryshme. Njëra e ngre, tjetra e ngre, e ullë statusin e institucionit. Sot ne kemi një institucion me tre veta që nuk ka zëfare brenda Ministrisë Shëndetësisë që s'ka gjasa të bëhet iniciatore e politikave gjinore. Ne kemi që në Francë me Lajlën në ditin 2004, dhe pam që institucioni i gruas atë kishte 60 punonjës. Ndërsa ne francezë morëm ne për ligjin me barazinë gjinore. Ndërsa ne kemi në 2004. Ndërsa ne çfarë ka ndodhur me ne? U bë komitet, u rrit statusi duke luftuar, ne duke bërë të pamundurën që të kishte një standard më të lartë, pastaj u bë departament, pastaj u bë nuk e di sektor, pastaj u bë higjë. Do me të njanë tre vetë atje që punojnë edhe që zdi se shkan. Edhe nuk u referohet. Ka një këshim kombëtar. Unë kam për disa raporte për aktivitetin e këshimit kombëtar dhe ka shumë ngejsa. As njeri nuk bën studime për të parë qarë funksionon, qarë s'funksionon në këshimit kombëtar, sepse këshimit kombëtar është i presupozuar të japi drejtimin e politikave gjinore e qeverisë. A ndodhë kjo? A ka një debat e një diskutim për problemet e mpreta? Sigurisht nuk ka. Kjo ishte një gjë. Gjë tjetër është që ne i ngritëm gratë. U bën gratë në parlament, vajtën 20%. U bën gratë në sektorin më të lartë të vendimarjes, në legislativ, në ministrit. Në këshillat bashkjake. Okej, një model nuk u bë, dhe jo vetëm kaqë, por ne kemi atë rezervën tonë që u bën. Më falë për epitetin, sepse nuk jemi kundër grave, kam shumë dëshirë që ata që nga dëgjojnë, mos nga keqë kuptojnë. I shërbyen kryetarëve të forcave politike, dhe ma dje i kryetarët e forcave politike, u shëmbushën mëndja që gratë janë ushtaret më të mira, dhe si për këtë i ndimojnë për të ardhur dhe i përzjedhin. Nuk duhen përzjedhur, duhen lënë portat e hapura që të kandidojnë, dhe në bas të konkurencës, pastaj brenda partisë, mirë po këtë staj e pëkush. Ta fitosh, duhet luftosh për këtë. Dhe në këtë rol, unë them që ka humbur dhe bashkëpunimi midis gjithë sektorëve të shoqërisë. Po, e kanë të kollajshme gratë të cilat janë pjesë politike, se ndoshta ta shohim edhe nga akant vështrimi tjetër. Pra një grua e cila zgjidhet deputete me lista të mbyllur ashtu sikur se janë aktualisht. Asgjë s'është e kollajshme. Edhe nëse kemi pasur kollajshme që të bëjmë. Duhet të ngrej zërin dhe të jetë kundër një vendimi që merr partia e saj apo kryetari i partisë së saj, apo kryetaria e partisë së saj. Është ka që thjesht sot, ku gjithë ndoshta mund të jenë kundër reagimit që mund të ketë. Sigurisht që është e thjesht, përfituset e kuotës e kanë pasur më të thjesht se kur ndonjëherë në gjithë historinë e këtij tranzicioni për të bërë deputete. Sepse aty edhe gratë për cilat po flasin, po dhe burrat, ke 90% të deputetëve aktual sot, që sikur futën në garë se fitojnë kur mandatin. Shumë nga ta që janë aty, do e këshim pa me dulbi parlamentin e Shqipëris, në qofse do ishin pjesë e garave. Dhe kjo që ka sjell? Kjo ka sjell parazitizmin,
klientelizmin, pa përgjegjshmërinë në atë institucion që nuk luajnë rol parlamentar. Nga kush je zgënjur më së shumti, Laila, që është në parlament, që është në ministri, pra që ka pasur pushtet dhe nuk ka bërë asgjë për gratë? Nuk shoh në gjithë këto vite asnjë z. Femror, nuk kanë zë të propozojë, s'është puna, punën e shtetit e bëjnë ata. Nuk është puna e bësh. Ndaj edhe unë përpyes në këtë kuadër, në kuadrin e të drejtave, barazisë apo të një zëri interesit të kryetarit të partisë, as interesit të partisë jo, se edhe partitë janë të kurrur, janë bërë parti kryetar. Pa, ti je zhgënjur nga të gjithë? Unë jam e zhgënjur nga kjo situatë politike që nuk po funksionon. E para nuk është përfaqësuese, sepse nuk na le ne që të votojmë ato që ne vlerësojmë si individ që garojmë, dhe e dyta ka deformuar rolin e politikanit dhe politikanes duke i shërbyer thjesht pushtetit kryetarit dhe mandatit personal. Tua bëj një pyetje ndryshe atëherë, Laila, me që ju të dyja bini dakord që jeni të zhvilluar. Mund të bëj një koment. Se kam një pyetje për të dyja. Mund të bëj një koment para pyetjes tuaj. Problemi është që kjo është ajo ajka e grave që kanë marrë pozicionet të larta, që kanë arritur dhe kryetare partije, jo vetëm ministre dhe ashtu, kanë arritur dhe më lartë, niveli më i lartë është niveli i drejtimit të partisë. Që asnjëra nuk aty kuptohet, aty kuptohet se sa, do më thënë, e aftije për të realizuar diçka në një punë të përbashkët me gjinin tjetër. Po unë duhet të them është dhe përgjegjësi. Është dhe përgjegjësia e gjitha grave. Si është e mundur që në partitë politike të gjitha forumet politike të grave u asfiksuan? Pse gratë që janë antare të partisë nuk e kanë zërin për të thënë problemet e tyre? Pse ju më përmendët tashti në fillim çështjen e zgjedhjeve që ne i kemi në prag, në botë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Gratë 5-6 president kanë qenë gratë që i kanë sjellë në pushtet, sepse numri i grave votuese është më i madh se numri i meshkujve votues. Partit politike, me sa duket, nuk e vlerësojnë koeficientin e përfaqësimit grave si votuese. Që mund të sillin pushtetet, se ulin pushtetet. Partit politike s'kan asnjë lloj informacioni për antarësinë e tyre. Ne kemi bërë, kemi provokuar atëre forcat politike për t'i thënë, ku i keni statistikat? Çfarë studime shkeni bërë? Bota bën studime që ta tërheqë atje. Çfarë propozime shkemi bërë? Ne kemi ndjekur në atë kohë të zgjedhjeve gjitha platformat që kanë propozuar partitë politike. Asgjë ndryshe nga njëra tjetra. Po,